shtëpive ose riparime? Ndërtimi nuk mund të pengohet në asnjë rrethon, riparimi nuk mund të pengohet në asnjë rrethon, natyrisht në përputhje me ligjet e urbanistik dhe ligjet tjera. Bekim Ramadani. Doktor Berisha, çfarë do bënit për bashkimin e trojeve dhe shqiptarve në Ballkan? Problemi bashkimit të shqiptarve ose ëndra e shqiptarve për bashkim është ëndra më fisnike e tyre dhe në këtë kontekst duhet ta konsiderojmë atë një proces. Në sensin që në qofë se 30 vite më parë shqiptarët nuk ishin të lirë, në asnjë territor, sot shqiptarët janë të lirë në Shqipëri, në Kosovë dhe aty ku jetojnë në vendet demokratike. Por, a është bërë sa duhet që shqiptarët t'i bëjnë të paranësishëm kufit e tyre, unë mendoj se është bërë regres në këtë drejtim, mbasi po të marrim sot ecurin e 9 viteve të fundit marrëdhënieve të Shqipërisë me Kosovën, ajo është absolutisht vend numëror për të mos thënë prapaktheu. Para 2 muajsh u mblodhën qeveritë e dy vendeve dhe më vjen keq po duhet ta them në mënyrë qesharake reklamuan abetharen e cila ishte promovuar në vitin 2011 në qytetin e Prizrenit si një ndër hapat e rëndësishme të unifikimit të në sistemin arsimor. Duket se pas vitit 2013 Edi Rama, i cili u tall në atë kohë, i cili e quajti qesharake shpalljen e abetares së përbashkët unike, dhe me ata etare po bëj punë që të kaloj, të përdoroj dhe në maqë për shqiptarët e Maqedonisë. Pra, procesi bashkimi është një proces kompleks, i cilë në të cilin ka shumë punë për të bërë. Naturisht, finalizimi bashkimit kombit shqiptar në një shtetë të vetëm është ëndra supreme, sublime e shqiptarve, por kjo në përputhje me proceset integruese europiane dhe fshijësin e mirë me të gjitha vendet. Tasho Kyritsis bërë një pyetje dhe dytë, si do të mbrohet vota elektoratit të djath dhe ati opozitar në përgjësi, në rase në maj Edi Rama i vjedh me metoda speciale mafioze. A do të meren masa nga ju, doktor, dhe nga Partia Demokratike? I dashur zotë Kyritsi, nuk do të kemë asnjë iluzion se Edi Rama, si që shpalli në Peshkopi, e ka normend të bëjë tsunami. Por ne do i themi pritë tsunamin, po bëre tsunami. Dhe tjeti binur që kur nuk do të agzojnë. Këtu qëndrojmë ne. Eduard Zef Sheldia, Zoti Berisha, a do të ndërtoni një obelisk madhështor në mes të Tiranës për të kujtuar viktimat e pafajshme të komunizmit të zi? Një nga keqardhjet e mia më të mëdha është mungesa e atij obelisku. Ai që Partia Demokratike, natyrisht Tirana pati fatin e madh më të keq që u qeveris për 11 vite nga një person që rrinte direkt nga xhelat të regjimit komunist, nga një person i atit cilit kishte firmosur varjen litar të disidentit Avzinela në gusht të vitit 1988, që kishte firmosur ekzekutimet njerëzët pa fajshëm, vetëm se duhet të ekzekutoheshin si kundërshtar politik. Vinte nga një familje dajë që kishte përdarë një nga persekutor kryesor të divizionit teknike shqiptare. Dhe ky person nuk mund të lejonte
nuk mund të lejonte vendosjen e një obeliski në ndërtim të viktimave të regjimit babalarve të tij. Por ai që me pushtetin e Partisë Demokratike mori bashkinë e Tiranës, për fat të keq, doli një armë me vrim dhe me gjithë zotimin e tij se do të ngrinte këtë obelisk bashkë me të gjithë emrat, nuk bëri asgjë përveç se mbrojti statu quo-n e Edi Ramës. Ju garantoj se një nga monumentet më madhështor do të jetë ky obelisk në nderim të atyre burrave, grave, mira fëmijëve që ran për të bërë të pavdekshëm në kampet dhe burgjet mizot, burgjet barbare, të egra, të regjimit të Enver-Hoxhës. Adriatic Sula, a jeni vërtet live?